Me thani janë Partizanit Andi Lundra më njëherë pas ndeshjes së Vllaznia, Partizani fitua 3-1 profesor. Fitore merituar? Patjetër merituar, normal, është në kushte atmosferike jo të favorshme për të dy ekipet. Pra klima ndikon negativisht në tek lojtarët. Po normalisht fitoi ai që ka bëjë më pak. E presim të fitojnë Shkodrën? Patjetër. Un jam përgatit gjithë javës vetëm për Shkodrën. Siç edhe me Skënderbeun që e patëm javën më parë. Ishte sinjal pozitiv me neshën me Skënderbeun dhe doli dhe me Shkodrën për njëta gjë. Një skuadra kampione në fuqi, i synoni përsëri trofeu të këtij sezoni? Patjetër, trofeu është ajo çka neve përgatitemi gjithë vitin. Objektivat janë të qarta, kupa, pastaj kampionat. Me problematikën që tashmë është tek Skënderbeu me largimin e teknikut të Besiktasit, mendoni që Partizani mund ta ketë më të lehtë? Po do shikojmë kampionati që hapur, normalisht trajnerët qarkullojnë, nuk është se një trajner mban një ekip ose një anasjellës, po çojmë çado sjelli Skënderbeu, çojmë se si do jetë arena, pastaj. Vllaznia, si e shikoni Vllaznia? Vllaznia është ekip i bukur, simpatik është, po koha është e gjatë, do tregoj fusha, do tregoj të gjithën sa të vijë faza e dytë, fillojë faza e dytë, do ndoshta do përforcohen meritar të huaj dhe do ketë ndryshime mendoj. Faleminderit. Faleminderit ju.